Përshëndetje, rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë. Jeni gjithmonë duke ndjekur edicionin e orës 16:30. Ne do të flasim për konferencën rajonale të grave parlamentare që u mbajt sot në Tiranë. Ndjekim materialet. Po, ndjekim materialin dhe pastaj do të zhvillojmë një bisedë shumë interesante në studio. Po fillimisht materiali, më pas biseda. Artadadi zbriti sot nga afroni kryetarin e kuvendit Ilir Metën, ndërsa Mesila Doda, kryeministrin Edi Rama. Dominimi i grave në sallën e seancave plenare ishte më së i dukshëm këtë të mërkur, ku shpërndan mesazhe të forta mbi rolin e gruas në politikë. Megjithatë, tek tuk nuk kanë munguar edhe komentet e burrave në këtë seancë. Karrierat tona politike nuk janë e nuk mund të jenë dhuratë kryetarëve të partive tona. Ato përmbushen përmes individualitetit, zërit e kurajos son për të sillë ndryshimin mes përkushtimit. Ne angazhohemi për ta bërë barazin midis burrave e grave pjesë integrale të politikave tona. Unë eksperiencën time modeste në politik nuk jam tradhtuar, nuk jam lënë kurrë mbalt nga një kolege e femër, ndërkohë që si numëroj dot, më dalin dot gishtat, sa herë jam tradhtuar dhe jam shkel mbes nga kolegët meshkuj. Unë besoj që në qofse ne duam që të sigurojmë rritje dhe një qëndrushmëri ekonomike, duhet i vëmë gratë, do thoshja, gjithashtu duhet i vëmë gratë në vëndin e shoferit. Sa herë që diskutohet për çështjet e grave, burrat zhduken. A thua se nuk kanë asnjë lidhje me gratë, dhe a thua se burrat nuk janë edhe baballar të vajzave. Por unë besoj se në krizë, në fakt në shoqëritë tona, janë burrat dhe jo gratë. Prandaj do të ishte mirë që të mendonim të nisnim një fushat She for He për të bërë ata të mendojnë realisht për problemet dhe për politikën se si duhet jetë politika në ndihmë të qytetarit. Ne gratë deputetët të Parlamentit Kosovës në vitin 2016 e kemi shpallur si vit parandalimit të dhunës në baza gjinore. Kemi pasur disa raste të rënda të cilat kanë përfunduar me fatalitet, por që ne do të vazhdojmë angazhimin ton në mënyrë që këto raste të parandaluan dhe që dënimet për kryerësit e këtyre rasteve të jenë më të larta, ashtu si që ka ndodhur edhe në parlamentin shqiptar. Historia që duhet jenë gratë më shumë të fuqizuar është Shqipëria, po duhet kënë marrë më shumë pushtet. U mendoj dhe them këtë haptazi, është pranuar kokullur nga burrat shqiptar. Më mirë një burr që lufton për drejtat e grave, se sa një grua që bën sikur lufton për gratë. Ndërsa për kreun e prezencës OSBE-s në Tiranë, Florian Raunik, njëherazi dhe organizatori kësaj konference, puna për përfejsimin e grave duhet të mos ndalet. Jemi ende larg objektivit për barazinë gjinore. Në parlamentin shqiptar janë 36% e deputeteve gra. Ne në OSBE besojmë fuqishëm në rëndësinë e pjesëmarrjes së grave në jetën publike dhe politike. Antarët e Aleancës së Grave në Shqipëri kanë treguar se gratë jo vetëm mund të luajnë vetë rolin e tyre si politikane, por gjithashtu mund të jenë udhëheqëse të efektshme dhe të respektuara prej të gjithëve e të ngrenë ura mbi dasitë politike. Nga krahu i demokratëve, i ulur në karrigen e Edi Palokës, qëndronte kryetari i kuvendit Ilir Meta, që propozoi ndryshime në kodin zgjedhor për kuotat e grave. Ne sot kemi 32 gra deputete, kemi 3 komisione mjaft të rëndësishme që drejtohen nga zonja nderuara, nga zonja Dade që drejton edhe këtë seancë dhe që shkëlqen parlamenti si asnjëherë tjetër më parë. Kështu që unë besoj se ka ardhur koha që ne atë hap që ndërmorëm në zgjedhjet vendore për përfaqësimin e grave ta ndërmarrim dhe në zgjedhjet parlamentare. Kjo mendoj që do të t'i binder kuvendit, por jam i bindur do t'i japi edhe i përmbajtje të re, shumë cilësore dhe që është më e rëndësishme shumë më njerëzore dhe sociale se sa deri tani. Dhe se sa pak në fakt duhet që një personi publik, në këtë rast edhe politik, t'i rënohet jeta. 5 minuta, ndoshta më pak. Kjo më ka ndodhur mua para një muaj të gjindem në bankën e të dënuarës dhe të vuaj gjithatë, si thuhet, akuzë, po edhe gjyqë publik të cilin ma kanë bërë. Kam arritur që në vazhdimësi të kritikoj politikat e një qeverie jo demokratike, kam guxuar të flas hapur publikisht dhe me zë të lartë për nevojën për demokraci të brendshme dhe reformë në partinë të cilën unë, në të cilën unë bëj pjesë, dhe në fund duket se pagova një çmim jo të vogël. Duket se
më vendosën aty tek banka e të gjykuarit për të më thënë të gjitha të zezat, dhe në fakt askush nuk ndaloj qoftë edhe për një moment për të pyetur vallë si u bë që ky përgjim i ashtu quajtur autentik, tërsisht i montuar, të përfshi pikërisht figurën apo personalitetin tim. Nuk mund të them akoma të nderuara të pranishme nëse vërtet ja vlen që unë të vazhdoj, apo cila do femër të vazhdoj betejën politike. Sepse mendoj se akoma jam duke vuajtur traumën nga një goditje jo e vogël. Dhe më falni për emocionin, po realisht kjo është paraqitja ime e parë publike pas asaj ngjarje. Ajo që ngelet si pyetje është si fitohet një vete e këtil nëse një e til mund të fitohet. Nuk mund të them. Ajo qëfar i ka ndodhur Macedonisë dhe qëfar po ndodhë në Macedonia aktualisht dhe nështë kjo duhet të jetë, ky duhet të jetë momenti i shpresës për ne, është fakti se në një kriz të thellë politike, në fakt kanë dalur tre zonja të fuqishme të cilat nuk janë duke bërë një betej për përfaqësimin e gruas në jetën publike, por janë duke bërë një betej për të rikthyer sundimin e ligjit. Dhe këto janë tre prokurorët tona speciale, në mesin e të cilave është edhe një shqiptare. Edhe ky moment ndodhi në këtë aktivitet realizuar sot në sallën e Parlamentit të Shqipërisë, ku bashku bën gratë parlamentare të rajonit, edhe ku pati jo vetëm kështu momentesh, edhe përlotjeje, por edhe propozime konkrete për të ardhmen, duke patur në qëndër gruan. Pse jo gruan në politik. Me ne në studio për të diskutuar edhe që ndodhi sot edhe për të dëgjuar pse jo live këtu propozime të tjera ndoshta konkrete, zonjën Monika Kryemadhi, deputete e Parlamentit të Shqipërisë, deputete e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Mirëseerdhë zonja Kryemadhi. Faleminderit për ftesën. Së pari, çfarë është kjo konferencë rajonale e grave deputete, përse, cilë është qëllimi i mbledhjes së grave deputete nga rajoni? Jo, në fakt kjo është një asambleja rajonale e grave parlamentare e përvitshme. Në vitin e kaluar e kemi bërë në Beograd, në 2 mars, faktikisht, dhe ka qënë një, më përpara, një vit, më për, pra 2 vit më përpara ka qënë në Bosnjë, është një angazhim që grat parlamentare është bërë në kuadrin e ndimës ose në nënbikëqyrjen e OSBE-s, në kuadrin që gratë parlamentare të angazhohen më shumë, të përfshihen më shumë, të bëhen më të përgjegjshme dhe më aktive në jetën parlamentare të vendeve të tyre. Ndoshta edhe duke qenë si vende me demokraci të brishta, pra më njëherë mbas një tranzicioni që ne vazhdojmë akoma ta kemi vendet e rajonit, tranzicionin politik pra nga kalimet nga ndryshimet e sistemeve, ka qenë e nevojshme që gratë deputete qofshin këto në Shqipëri, në Maqedoni, në Kosovë, në Maltëzi, në Serbi, në Bosnjë-Hercegovinë, e kështu më radh të jenë të përfshira dhe të integrohen, po themi, në një proces të parlamentarizmit në këto vënde. Sigurisht që në një farë mënyrë këto nuk janë vetëm në këtë drejtim, por shërbejnë edhe për të njohur dhe për të krijuar një lloj networku, sepse drejt globalizimit dhe ne tashmë nuk do mendojmë më si një vend i vogël, por do mendojmë si rajon, sepse këto janë dhe mundësitë në cilat ne mund t'i ofrohemi, qoftë Europës, qoftë edhe shumë po themi institucioneve ndërkombëtare, duke qenë si rajon, jo duke qenë si vende të vogla të ndara. Dhe për të diskutuar për çështjen e grave apo për fuqizimin qoftë ekonomik të gruas apo dhe fuqizimin politik të gruas, sigurisht shkëmbimi i eksperiencave nëpërmjet vendeve të ndryshme ka qenë shumë i rëndësishëm. Do ndoja të theksoja që ajo që më bëri përshtypje ishte prezenca e delegacionit të Serbisë, të cilët ishin prezente edhe pse sapo kanë mbaruar zgjedhjet në Serbi, që në fakt po të ishte për ne shqiptarët do të kishte qenë shumë e vështirë për të marrë pjesë në angazhime të tilla, jo vetëm që ishin prezente, por ajo që duhet të përshtypje është që minimumi pjesëmarrjes së grave në listat e deputetëve të partive që kanë hyrë janë bërë pjesë në parlamentin serb janë mbi 40%. Mbi 40%. Mbi 40%, gjë që ashtu siç e kanë bërë dhe në Maqedoni që e kanë me kuota, por do të thënë ka disa eksperienca që në networket të tilla ti jep, merr informacion, shkëmben
shkëmben, po themi, eksperiencat të ndryshme që, me thënë të drejtën, janë shumë interesante. Këto ju bën juve që të propozonit nga sala e kuvendit barazit të mirëfillt gjinore edhe në parlament 50-50? Ne në fakt e kemi, ne si LSI e kemi në struktura tona që para 4 vjetëve në konventën e kaluar, që në gjitha struktura drejtuese të LSI-s të jenë 50% gra dhe vajza dhe 50% bura. Sigurisht që edhe për parlamentin shqiptar ne e propozojmë, ashtu si që është propozuar dhe për antarët në këshillat bashkjak. Ne sot në këshillat bashkjak kemi 29.36% gra dhe 50.0 sa i bje, dhe më thëmë përqindja, bura. Por nuk është thjesht numri, nga njëra anë, unë themë është edhe mundësia që perspektiva që mund kenë gratë për të gjendur dhe për të përfshirë. Do jetë shumë e vështirë, dhe unë e thashë edhe në fjallën time, në vërtet do të luftojmë dhe do të lobojmë për këtë gjë, por kjo është një sfidë që gratë e politikës do ta kenë të ardhmen. Është sfidë sepse është shumë e vështirë që një grua të përfshihet në politikë. Ne sapo pam një viktim të politikës, s'ka rëndësi është në Shqipëri apo në Maqedoni, për zonjën Ermira Mehmeti, e cila është ndoshta edhe për vetë vendin ku ajo është pak më patriarkal, ose edhe mediat kanë qenë më të, po themi, më të kushtyera ndaj sulmeve që janë bërë grave apo vajzave në Maqedoni. Ndërsa ne në Shqipëri jemi mësuar një çik më shumë, sepse në fjalën e fundit do themi gjithmonë fillim. Jemi rregjur. Na kanë bërë rrjetet sociale që të dëgjojmë gjëra nga më të ndryshme dhe komentet më të ndryshme, por sigurisht që është pak e vështirë dhe pse duhet sulmohesh të Ermira, se fundja fundit çfarë ishte një gjë që është një jetë në vetë personale, u sulmua sepse përfaqësonte diçka, po po të mos ishte asgjë Ermira, po të mos ishte deputete ose po të mos ishte ai zë kundërshtues. Mund të ishte sulmuar, por nuk do ishin marrë edhe sociale. Edhe mund mos ishte sulmuar fare. Sepse nuk, prandaj po them që gjithmonë është një, dhe ne merremi me Ermirën, por nuk merren me palën tjetër. Po themi, ë, nuk komentohet, po themi pala tjetër. Edhe janë gjërat të cilat në një farë mënyre është shumë e vështirë. Dhe ty duhet gjesh forcën dhe unë sot të përgëzoj me të thënë drejtën Ermirën dhe gjeti vendin e dur dhe momentin e dur për të bërë daljen e saj të parë publike në një ambient me gratë të cilat të gjithas u solidarizuan, jo vetëm me Duart Trokitje, po dhe me lotë në sy, për atë që ka në një farë mënyre të gjitha gratë në politikë me eksperiencat e tyre, kush më shumë dhe kush më pak e ka kaluar, sepse dashje pa dashje, politika buron pushtet dhe duke qenë se buron pushtet është diçka e lakmuar. Burrat janë më solidar, janë më të qëndrueshëm ndaj njëri tjetrit, jo se janë, po themi, sulmues, por në një farë mënyre janë më kompakt. Ndërsa tek ne gratë kemi akoma nevojë. Edhe vetë mënyra jetesës që ne kemi, mënyrën e domenin që ne kemi ndërtuar duke qenë familjare, duke u marrë me fëmijët, me familjen, me shtëpinë, na bën edhe pak më të distancuara nga jeta shoqërisë. Po të flasim për këtë gjë, do kemi pafundësisht dhe mundri me orë të tëra dhe me ditë të tëra, por ajo që them unë, pse jam skeptike? Jam skeptike sepse ne nuk duhet bëjmë gabimin që listat 50% e grave ta mbushim me kukulla, të cilat mund janë shumë të bukura, mund të flasin shumë bukur, por nuk janë vendimarse. Ne kemi nevojë për gratë të cilat janë vendimarse dhe t'i shërbejnë, jo vetëm grave, por dhe burrave. T'i shërbejnë asaj kauze për cilën ato përfaqësojnë në parlament. Dhe në fakt, është pak herët, por më mirë letë filloj, sepse kur bën një bilancë se sa burra kanë parlament të cilët nuk kanë folur fare ose kontributin e tyre nuk e kanë fare në parlament, pse të mos jetë një grua, po më mirë letë jetë një burr. Atëherë letë jetë një grua më mirë. Për te çështje së kuotave, pra kësaj vendimarrjes që vjen nga lartë poshtë, dhe dakord ju prekët disa problematika që ka dhe çështja kuotave, ju pyes tani si një grua që s'keni pas nevojë për kuota për të qenë në politikë. Për shembull, kur flasim ne për zgjedhjet presidenciale amerikane, tani për shembull Hillary Clinton është shumë e fokusuar tek vota e grave si pjesë e elektoratit. Trump bën antipropagandën e tij pikërisht për atë pjesë të elektoratit. E kemi ne edhe nga poshtë lartë, pra gra që votojnë për gratë më shumë kur shohin që ka gratje, apo është njësoj? Shiko, çdo gjë vjen edhe me emancipimin e shoqërisë. Në çfarë shoqërie jetojmë? Edhe eksperienca më parashme kur ka pasur zgjedhje për shumë mazhoritarë, se tani është pak më e paqartë i voton për i listë. Për mua, gratë shqiptare, nuk mund të them për gratë në Amerikë, apo në vëndet të tjera, po të them për këtë që gratë shqiptare është një, sidomos gjeneratat në cilat ne jetojmë dhe kemi bërë politikë, janë gjeneratat të cilat janë të sakrificës dhe kanë vuajtur, qoftë në natona, të cilat kanë qënë në një sistem tjetër që ishin të detyruara të punonin me treturën e familjen, shumë gjëra tjera, qoftë brezi ynë, i cili një brezi kapi transicioni dhe undryshua sistemi, qoftë edhe brezi i ri, vajzave të reja, të cilat e kanë
pak disi më të kollajshme, sepse nuk përplasen me atë mentalitetin e denigrimit të një vajze apo të një gruaje që merret me politikë. Janë sakrifice dhe në fakt është e vështirë të merresh me politikë. Por në momentin që gratë dhe vajzat shikojnë një individ i cili i përfaqëson, jo të shtiret, po i përfaqëson, i takon, i vlerëson, i respekton, se në fund ditës, se cili nga ne bukën e përditshme fiton vetë. Mos mendo se politikanët 120 deputetët në parlament ju japin bukë 3 milion shqiptarëve. Se në administratë shtetërore 75.000 njerëz punojnë, që nga presidenti deri ke ushtari i fundit. 1 milion e ca të tjerë punojnë nëpër biznese private, punojnë tokën, bajnë bizneset, kryejnë shërbime, të cilat e fitojnë bukën e përditshme për familjet e tyre vetë të përditshme. Pra, nuk është ajo politika. Politika çfarë bën? Politika ofron infrastrukturën që këto biznese të rriten, të zhvillohen ose të falimentojnë. Dhe njerëzit janë aq koshient në atë që shikojnë, sepse arrin të dallojnë kush është ai që vërtet i përfaqëson apo ajo që i përfaqëson. Unë personalisht për veten time kam pas përkraje shumë të madhe nga gratë, sidomos nga vajzat e reja. Ndihem mirë me to, sepse në një farë mënyrë e kem dhe të njëjtat halle, sepse njerëzit na shikojnë nga televizori dhe mendojnë që këto e kanë. Jo, të njëjtat probleme kemi që të gjithë në shtëpi. Fëmijët, bashkëshortët, prindrit, familjarët, hallet e përditshme, rezultatet, shkollat, notat, sëmundjet. Do të thënë, çdo gjë është e njëjtë, vetëm ndoshta ti detyrohesh ndryshe nga një grua tjetër që shkon të punojë diku, do veshësh një xhaketë, ndërsa një grua tjetër do veshë xhupin dhe do iki në punën e saj. Por në fund ditës halli është i njëjtë dhe problemi është i njëjtë. Dhe në fund të ditës ne mund të bëjmë politik propagandë sa të duash, por kur vjen aty dhe bën bilancën e gjithë gjërave ti thua, "Ore, unë sot jam, por nesër nuk do jem." Fëmia im do shkojë në shkollë, fëmia im do shkojë në kopësht, fëmia im rruga, drita, ujë, pra të gjitha janë për gjithë një lloj, si për politikanin ashtu dhe për popullin. Por ka dhe një gjë tjetër që gratë që merren në politik, domethënë ne që merremi në politik, duhet të jemi shumë më të kujdesshëm dhe shumë më solidare. Nganjëherë ne harrohemi nga pushteti që na rrethon rreth e qark, harrohemi dhe nga lufta politike dhe harrojmë thelbin kryesor të asaj që ne përfaqësojmë. Unë doja të theksoja që ne kemi folur shumë dhe tani flasim për barazinë gjinore dhe artikulojmë për barazinë gjinore, por tashmë duhet të kërkojmë çfarë kemi arritur dhe ku kemi arritur. Sa indikator kemi ne për matjen e shumë gjërave të cilat çka ka ndodhur? Se është investuar shumë, është investuar nga qeveria për barazinë gjinore, është investuar nga shoqëria civile, nga organizatat ndërkombëtare, por në fakt ne nuk kemi indikator matës për të parë se çfarë ka ndodhur me barazinë gjinore. Unë sot në parlament bëra një autokritik dhe në një farë mënyrë kërkova edhe një si lloj falje dhe u bëra the thirrje kolegeve tjera që në buxhetin e ardhshëm ne duhet të rishikojmë sepse ndoshta nga indiferenca jon apo ndoshta edhe nga pozicionimet politike ne kemi bërë një veprim shumë të gabuar në buxhetin e 2014-s ku kemi hequr zërin e buxhetit për barazinë gjinore që ka qenë për vitin 2014-2018 kur ndërkohë kemi kërkuar nga bashkitë, nga pushtetet lokale që të vendosin në buxhet një zë të tillë. Që nuk na falet faktikisht dhe nganjëherë flasim shumë për drejtat e grave. Unë nuk kisha për ta marrë vesh kurrë, që të jem sinqert, por në forumin ekonomik që u organizua nga Lëvizja Gruas Socialiste për Integrim, me disa pedagoge të cilat ishin ndihmës mjaft e madhe në këtë tryezë, na e bën të ditur dhe na e bën prezant një problem të tillë. Nga njëra anë, ndihesh kompleksohesh sepse thua cila është puna ime, por nga ana tjetër edhe gëzohesh sepse ka dhe njerëz vigjilent që ti korrigjojnë gabimet dhe ti thon bukur, nuk ti thon shëmtuar, që ti dhe të reflektosh më një herë. Ky aktivitet i sotmi me gjithë rëndësinë që ka, nuk ka kaluar pa u komentuar edhe jo mirë. Ndoshta nga ato deputete që nuk kanë dashur të janë pjesë e juaja, pjesët që nit bashkë në një aktivitet si ky. Flas për deputetet e Partisë Demokratike që nuk ishin prezent. Pa përmundur emrat e tyre, dua thjesht të marr komentin tuaj në lidhje me etiketimin që i kanë bërë këtij takimi tuaj sot si një show politik. Nuk dua të komentoj absolutisht sepse ky është vendim personal i kolegeve tona të Partisë Demokratike. Edhe herë tjetër kur kanë bojkotuar në parlament, kanë bërë thirrje, unë nuk jam në parlamentin shqiptar sepse do Ilir Meta. Ashtu siç nuk janë edhe deputetët socialistë sepse do Edi Rama, apo dhe deputetët e Partisë Demokratike sepse do Sali Berisha apo Lulzim Basha. Ne jemi deputetët kuvendit popullor, na kanë votuar njerëzit, përfaqësojmë elektoratin ton, pavarësisht se të kujt partie jemi. Dhe kjo asamble nuk kishte të bënte as me bindjet tona politike, kjo asamble kishte të bënte që secila nga partitë politike të demonstronte vlerat që kishte brenda partisë tyre dhe për mua ishte mungesa e
e demonstrimit të vlerave të grave të Partisë Demokratike dhe atyre vajzave të reja që kanë, të cilat do ju jepeshte një shans ose edhe një podium ku ato mund të shfaqnin idetë e tyre. Hallet e grave të vajzave shqiptare nuk kanë për të mbaruar asnjëherë, sepse nuk kanë mbaruar që me lindjen e njerëzimit, që kur kanë filluar. Kështu që do vazhdojnë sepse do zgjidhet një hall, do dalë një hall tjetër, do zgjidhet një problem, do dalë një problem tjetër. Ashtu siç ka qenë me Breza, nëna tona kanë pas probleme të tjera që i kanë zgjidhur, ne kemi të tjera e kështu me radhë. Unë mendoj që vetë përjashtimi, sidomos në aktivitete të tilla, nuk i shërben absolutisht as Partisë Demokratike, dhe nuk i shërben absolutisht dhe as vetë deputeteve të Partisë Demokratike. Unë do gjykohem ose edhe do paragjykohem për mendimin tim, por unë do të dëshiroja që vendimet politike që kanë të bëjnë me Parlamentin Shqiptar janë vendime politike. Por, kur kemi të bëjmë, ashtu si që ka ndodhe me aleancën e grave të deputeteve, që në fillimisht Partia Demokratike, gratë deputetet nuk ishën dakord, por gjithë rastin për të falenderuar dhe zbesoj që do gjykohen për këtë gjë edhe Albanën dhe Majlindën, të cilën dolën mbi këto tabu dhe në një farë mënyre sepse ishin dhe organizatore të këtij aktiviteti, sepse duam, zduam, këto janë aktivitete rajonale që nuk kanë të bëjnë me bindjet politike, kanë të bëjnë me atë që ne përfaqësojmë. Përveç kësaj, unë do të thoja që do të kishin dhe mundësi për të krijuar lidhje me deputetet kolegët tona në Kosovë, në Maqedoni, në Bosnjë, në Maltëzi, apo dhe në Serbi, se fundi a fundit, edhe ku shkojmë në për konferenca të tjera, ne atje takohemi, bisedojmë, kalojmë orë të tëra, pim nga një gotë verë, apo bisedojmë, apo diskutojmë, dhe as kusht, absolutisht, as njerë kusht nga cili bëndjeni, dhe ne themi me krenari më të madhe nga Shqipëria. Pa, edhe një pyetje shkurt kam lidhje me këtë temë, pavarësisht se ju e prekët në disa pika, çfarë mendoni për këtë dy nivelet, pra nivelin që kemi në elitë, në politikë, në ekonomi, kudo qoftë, dhe nivelin që kemi në jetën e përditshme, në periferi të qyteteve ose ta çelën në qendër, në fshatra, ku ne kemi raste të dhunës, të përsekutimit, probleme shumë të rënda, të grave ndonjëherë në një bilanc lufte. Për mua nuk duhet parë, dakord, ne e shikojmë problemin e dhunës ndaj grave, por problemi i dhunës nuk duhet parë i ndar nga problemi i dhunës për gjithë shoqërinë. Sepse një grua që rrihet në fund fundit është edhe mamaja e një djali. Apo është motra e një djali, apo është, domethënë, unë ndoshta edhe nga njëri që ne e shikojmë kështu si të ndar, kjo është edhe një nga arsyet që shtohet më shumë. Pra ne deklarojmë gjithmonë gruan si seksin e dobët edhe si një ngjarje që në një farë mënyrë, për mua këtu duhet zbatohet ligji. Këtu nuk është çështje që duhet ta mbroj unë pse u rra një grua. Unë duhet zbatoj ligjin, si të rrahet një grua, si të rrihet një burr, apo si të rrihet dhe një fëmijë, sepse kemi dhe dhunë ndaj fëmijëve. Pra, çështja, po edhe dhuna verbale, janë shumë gjëra të tëra bashkë që ndodhin. Pra, unë them që asnjëherë nuk duhet parë. Por e rëndësishme është që gratë kanë filluar të denoncojnë, që kjo është gjë shumë e rëndësishme. Pra kanë filluar të ndihen si të pavarura. Dhe ajo që unë mendoj, ndoshta kjo vjen si rezultat e denoncimeve se njëta gjë mund të ketë ndodhur dhe më përpara, dhe nuk kanë qenë aq të emancipuar shoqëria shqiptare sa ta bënte prezant problemin. Kjo pastaj, prandaj thash mungesa e indikatorëve na bën që ne asnjëherë nuk e kemi të qartë se çfarë ka ndodhur vërtet, është emancipuar shoqëria, është rritur dhuna apo domethënë, prandaj edhe e them gjithmonë që ne duhet të ngrem një institucion për matjen e indikatorëve. Ashtu sikurse kur thatë dhe për diferencën midis elitës dhe shoqërisë tjetër. Unë them që për gratë, elita edhe ajo që punon tokën është elitë për mua, sepse është mund, djersë, që ajo hardon dhe prodhon diçka që asnjëri nga ne të tjerët nuk e prodhon, që mund të kemi mbaruar universitete pa fund. Do të thonë, në një farë mënyre është një komplementarizëm që ecën bashkarisht me njëri tjetrin. Dhe tjetra që unë doja të theksoja, do të theksoja që ne do të marrim disa nisma ligjore, të cilat në një farë mënyre e lehtësojnë jetën e gruas. Unë doja të theksoja e përmenda edhe pak në fjalën time, për sa i përket kontributeve të sigurimeve shoqërore për gratë e divorcuara. Shumë gra janë në familje sepse merrem në rritjen e fëmijëve ose në mungesë të papunësisë, me administrimin e familjes. Dhe kur vjen puna një ditë bukur me diell, burri thot në rupafshim. Dhe ajo në 20 jo, në 20 vite ajo nuk ka kontribute sigurimeve shoqërore, pra ajo nuk përfiton për të mbajtur familjen. Jo vetëm për të mbajtur familjen, por edhe në pension nuk përfiton pension. Atëherë ne duhet të marrim përsipër iniciativa të tilla, sepse kjo grua ka mbajtur familjen, ka punuar, ka bërë punë të papaguar. Por burri ka derdhë kontributet. Kontributet e bashkëshortit duhet të njihen të dyve palëve bashkë. Që në një farë mënyrë në asnjë nga parlamentet rajonale nuk është diskutuar, sigurisht është
është në kuadrin e gender balance, është në kuadrin e disa gjërave që ne do të rishikojmë me impakte në buxhet, po sigurisht që do ketë impakte në buxhet, se përderisa të gjithë paguim taksa, kemi të detyrim, shteti ka dhe detyrime që të na përgjigjet. Pra ka gjëra që duhen par pak nga pak, ashtu sikurse dhe duhen par klinikat e këshillimit, pra që janë përsa i përket këshillimit ligjor të shumë grave, të cilat janë shumë të mira në domenin e tyre, janë shumë të arrira në domenin e tyre, por kanë mungesë informacioni ose dhe mungesën e praktikës jetës përditshme. Zonja Kryemandi, kjo është një temë në fakt për cilën edhe ju e thatë mund të flitet gjëre gjate me orë të tëra, edhe është një temë që unë personalisht e kam shumë për zemër, po stopoj këtu se nuk do kishin të mbaruar pyetjet, edhe me që ju kemi në studio dhe donim të përfitonim duke ju pyetur edhe për atë që është në fakt aktualiteti jonë. Politik për reformën në drejtësi dhe donim të merrnim një koment tuaj. Unë nuk është se e njoh, do të thonë as nuk e kam studuar dhe as nuk e kam diskutuar, por unë mendoj që reforma në drejtësi duhet të ishte votuar që në tetor, që në nëndor sa po diskutuar. Mendoj që kush e pengon gjykimin tuaj? Çdo konflikt i tepërt bëhet një shkak për ta zvarritur dhe unë jam partizane, prandaj kur thash edhe për deputetet gra që ne duhet bëjmë detyrën tonë atje dhe detyra e çdo deputetit Kuvendit Shqipërisë është të votojë reformën urgjentisht. Ne kemi tashmë dhe rekomandimet e Komisionit të Venecias, të gjitha palët janë të dakordsuara, kjo që duhet mbyllur sa më shpejt. Ne nuk jemi këtu për të bërë qefin asnjëri dhe as tjetrit, ne majmë përgjegjësi përpara opinionit publik, majmë përgjegjësi përpara elektoratit tonë. Dhe reforma në drejtësi është një pikë kyçe për të zgjidhur ose për të zgjidhur fundin e tranzicionit të politikës shqiptare. Për të reformës në drejtësi flitet shumë e gjithmonë më shpesh dhe për një reformë zgjedhore. Do të ketë LSI një pozicion të përcaktuar në lidhje me reformën zgjedhore? Sigurisht, LSI i kanë pëlqyer historikisht sfidat dhe gjithmonë reforma zgjedhore që kur është themeluar LSI-a janë bërë për ta dëmtuar LSI-n. Tashmë që ne kemi kaluar të gjitha, jemi përgatitur, kemi krijuar strukturat, LSI-a ka ardhur një parti duke u rritur, ka qenë prezente. Unë mendoj që dhe reforma zgjedhore tashmë nuk duhet parë më si një reformë zgjedhore për të eliminuar dhe për të cënuar demokracinë. Unë mendoj që reforma zgjedhore edhe në Shqipëri të fillojmë pak nga pak dhe ne të dalim nga ai stagnacioni i destabilitetit, pra qërim në një destabilitet politik institucional, për vetëm në arsye për të dëmtuar apo për në emër të ashtu quajtur demokracinë thonjza. Demokracia në thonjza është që votën e qytetarit ta numërosh ashtu siç e jep ai. Nuk ka pse vota e Monikës të jetë dy herë më e vlefshme se vota e Olës, pavarësisht se ku jetojmë në çdo cep të Shqipërisë. Pavarësisht nga kjo, unë mendoj që reforma. Pra jeni proporcional kombëtar. Por mua nuk ka rëndësi, ndaç proporcional kombëtar, ndaç majoritar kombëtar, ndaç proporcional rajonal. Por jo për primin. Për asnjë, për prim, për çdo gjë, për mua nuk ka rëndësi. E rëndësishme është që vota të lexohet ashtu siç është. Kjo është e rëndësishme, sepse nëse ne gjithmonë sa herë do të gjejmë klauzola apo formula apo gjëra të cilat në një farë mënyrë do të afusim njerëzit në qorsokake të tilla apo dhe vetë politikën, asnjëherë nuk do të jemi të gatshëm për të zgjidhur konflikte të cilat në një farë mënyrë nuk mbajnë peng politikën, se politika në fund ditës do vazhdojë ato seancat e të enjteve, por do të mbajnë peng të ardhmen e njerëzve tan, të ardhmen e fëmijëve tan, duke pas parasysh që kemi humbur shumë kohë në kaq vite tranzicion. Mendoj që nuk duhet humbasim më asnjë sekondë më shumë në tranzicionin e lodhshëm, raskapitës, cilitës të brezit. Ne brezion e kaluam këtë tranzicion, kush më mirë dhe kush më pak, kush më pak dhimbje, kush më shumë dhimbje, por një tranzicion që në një farë mënyre nuk do të dëshironim që t'ju aleni fëmijëve tanë, sepse është një vend në mes të Shqipërisë, në mes të Europës, është një vend shumë i vogël, po është edhe i bekuar nga Zoti për gjithë resurset e mira që ka, dhe është gjuna që ne të humbasim. Domethënë kur ne t'ju flasim shqiptar, kur flasim të huajve për Shqipërinë, duhet t'ju flasim për vlerat e bukura që ka Shqipëria, për historinë, për traditën, për gjithë pozicionet e veta, dhe në fakt ne gjithmonë flasim për gjithë ankthin që instalojmë her pas here ne me konfliktet tona të kota politike. Si konsideron zonja Monika Kryemadhi deklaratën dhe thirrjen e ish kryeministrit të vendit Berisha, merrni armët dhe mbrohuni o popull, një deklaratë e cila edhe e penalizoi atë me largimin nga Kuvendi për disa. Unë them diçka. E para, unë nuk dua të secili nga ne bën deklaratën e vet personale dhe në një farë mënyre
okay, doktori bëri një deklaratë të cilën për atë njerëzit e gjykojnë, politika e gjykojnë, gazetaria e gjykojnë. Mediat ndërkombëtare gjithashtu. Ose së paku e komentojnë. Që rëndësi ka, domethënë, çdo gjë, edhe për deklaratat që ka bërë kryeministri Rama për sa i përket zgjedhjeve në Amerikë, po prap u komentuan. Ajo çka unë dua të them është që ne nuk duhet gjejmë sebepe për të krijuar konflikt në parlament në mënyrë të tillë që të largohemi çdo ditë më shumë nga pika më e rëndësishme që i intereson shtetit shqiptar, popullit shqiptar, politikës shqiptare, reforma në drejtësi. Çdo konflikt, çdo sebeb që ne gjejmë me deklarata të gabuara apo të sakta, me veprime të gabuara apo të sakta, na largojnë çdo ditë dhe më shumë vëmendjen nga ajo që është pika më e rëndësishme, reforma në drejtësi. Unë përfundova, Paruca. Kryemadhe, ju falenderoj që ishit. Edhe unë falenderoj shumë, shpresoj që të kem dhënë atë çka ju keni dashur, por atë çka dashur dhe teleshikuesi juaj. Do kishim dashur ta vazhdonim gjatë, po kaq që është minuta që kemi në dispozicion. Patjetër, më shumë kënaqësi. Faleminderit që ju profesor. Shkojmë në një hapësirë publicitare, rikthehemi sërish pas pak në transmetim të drejtë për drejtë.